duke pas parasysh se sot votohen në Republikën e Maqedonisë së Veriut për zgjedhjet parlamentare të vitit 2020. Në nivel të komunës e Likovës, procesi zgjedhor mbahet në mënyrë të rregullt, duke i mbirëmbajtur kushteve apo protokoleve të Ministrisë Shëndetësisë dhe Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe kështu besoj se deri fund ditës ky proces zgjedhor do të krijohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Besoj në banorët e komunës së Lekovës me zemër, besoj në shqiptarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe duke pas parasysh zgjedhjet të cilat po mbahen, njëherë është prioritet që këta zgjedhje të kalojnë në mënyrën më të mirë të mundshme, pastaj të vazhdojmë me projektet të cilat i kemi parapar në agjendën tonë komunale.